Përshëndetje të nderuar miq të emisionit Vox Pop, unë jam Lindi Metemi, bashkë me kameramanin Flamur Hoti, jemi këtu në qytetin e Mitrovicës. Pyetja për qytetarët është kjo: a mendojnë qytetarët se kur KFOR-i dhe serbët përleshen në veri të Kosovës dhe qeveria arrin anash, a mendojnë ata që qeveria arrin anash në këtë rast? Si mendojnë ata për bllokimin e bllokadave që kanë bërë serbët në veri të Kosovës, duke i bllokuar gjitha rrugët që të çojnë për në kufi me Serbinë? A mendojnë qytetarët që qeveria arrin anash kur serbët dhe KFOR-i përleshen në veri të Kosovës? Na ndiqni në opinione cilët do të na japin qytetarët. Zotri, a mendon kur KFOR-i dhe serbët përleshen në veri të Kosovës dhe qeveria arrin anash? A beson? Po. Si mendoni kur KFOR-i dhe serbët përleshen në veri të Kosovës? Kur KFOR-i bën misionin e tij që bllokon gjitha bllokadat që kanë bërë pala serbe në veri. A mendoni që në këtë rast qeveria arrin anash? Unë po shoh që qeveria kohën e fundit, jo që anash po tepër anash, se duhet pak me qenë më aktive për me ndihmu KFOR-it, kështu që mos më përlesh ata në mes veti, po pra duhet të intervenojë edhe policia e Kosovës. Policia e Kosovës gjithçysh. Sepse me intervenimin e policisë tonë, atëherë po të tregon që na jemi pak më unik. Si mendoni pse qeveria e Kosovës rrin anash në këtë rast? Nuk po e kuptoj ende shkakun e kësaj heshtje të qeverisë tonë, por si duket në qeverinë tonë po ndikojnë edhe partitë politike të cilat të janë, jo po kritikojnë bukur shumë qeverinë, kështu që qeveria po hesht. A mos jetë kjo një mungesë strategjie nga qeveria e Kosovës ose një paaftësi e qeverisë? Jo, unë mendoj që është paaftësi e qeverisë, se duhet kurse dikush vjen të ndihmon, duhet më i bashkangjitë që me larguar mikun prej këtujt. E KFOR-i ka ardhur për me larguar mikun prej këtujt, duhet qeveria e Kosovës spakti bile popullin me mobilizu edhe me ndihmu, me largu një herë për gjithmonë. Jo të kemi probleme sot nesër, mas nesër edhe me vitet e tëra. Kjo është një skandal politik që nuk paguhet me pare. Nuk paguhet me pare. Pra jeni mendimi që policia e Kosovës duhet të reagonte e para në zhbllokimin e këtyre barikadave, në heqjen e këtyre barikadave? Jo vetëm milicia e Kosovës, po unë kisha thonë që qeveria të angazhohet edhe më tutje, bile edhe të vesh më shumë trupat mbrojtjes popullore që ende nuk ka marrë emrin në këto mbrojtje popullore, po të mobilizon edhe të organizon në mënyrë ma të organizuar, ma të fortë me qenë edhe me largu se nuk qëndrohet gjatë tani jetës kësaj. Faleminderit. Faleminderit qofshi. Zotri, si mendoni për intervenimin e KFOR-it në veri të Kosovës, kur KFOR-i përleshet me serbët atje për të larguar barikadat nga veri i Kosovës dhe qeveria arrin anash? Po unë mendoj që nuk është mirë, me nejtë anash për s'ka bënë se nuk ka çfarë bën qeveria e Kosovës në këtë rast? Pa në këtë rast s'ka bënë se s'ka forcë për më kundërvi atyne. Ai KFOR-i s'po mund me hiq ata, se ata kanë krahën e nxehtë pe man të tërkush. Mirë, sovranitetin e Kosovës duhet ta ruajë vetëm KFOR-i? Jo, duhet ta ruajë edhe qeveria, por pak me vanesi ka marrë hapat. Me vanesi ka marrë hapat pak. Po duhet pak më herët me intervenu më herët, dhe tash është kry kjo punë, po i kanë shku si ka dalje pak edhe që tash. Njëri kanë pas me kry të punë të vetë, atë tani. Kur do çlirohet veriu i Kosovës, misioni kryer do jetë për KFOR-in apo misioni kryer do jetë për qeverinë? Jetë për qeverinë, se për KFOR-in misioni kryet do të qeveria me udhëheq këtë. Jo, në rastin për zhbllokimin e veriut të Kosovës e kanë fjalën. Misioni i suksesit do ishte i KFOR-it apo i qeverisë? Sepse shikojmë që qeveria nuk është në ata.
Po edhe i këfurit ka me ka një suksesshëm, se nuk po dënë me ra bashkë që duhet, se me marrë masat që ka forcë, për 2 orë e elçan aty. Elçan atë rrugë. Po, për që tërkujna, po ju këmë vënë aty një me maj, që shtu ka dalë me zhagit. Që me thotë të tërë qka, të qeveria mirë kona e me bashku me ta vec. Ata s'dojnë me lonë fësëkën me marrë pjesë aty. A mund të quhet kjo një mungesë strategjie nga qeveria e Kosovës? Ma heret po, e tash, s'ti që me thona, ma heret po, e tash u bo puna aty lu krejt. Po, bes di që me thonë se mi alon dërnicës në dorë për 2 orë të këshin qitë krejt, i këshin qitë atje në këllëshin i këshin qitë për 2 orë, këshin qitë atë për barikada i këshin qitë krejt. Me thonë këfuri, apo dërni me imi hjek pu. Më i qu dërnica sikur kur ka luft atëherë që i kanë qu derin, që në shku minimu në i pazarit i kanë qu shkit dej atje, edhe tash i këshin qu, po ashtu nuk po dojnë pa luft, s'ka valaj. Mirë, si mendoni se që do ketë blokada, blokime rrugësh atje duhet intervenoj vetëm këfori, jo qeveria e Kosovës? Jo, dhe qeveria duhet me intervenu bashkë me këforin. Që se dënë këfori me bashkë punu, që se dënë atër qeveria, me thonë mos u përziti, qeveria s'ka që bënë. Do të u leksi me morë pjesë, të bashkë qeveria, këforit, gjitha tana bashkë do të morë pjesë. Me kërdinu punë të zbashku, dhe i tash e këshin zgjidhë këtë qashte, këtë problem, po i shkujnë si ka dole tash. Dikuj pe konvenën sigurisht tash, s'po di që me thonë tjetër shka. Pra në qofë se hiqen barikadat quhet suksesi këforit, jo i qeverisë? Pa me tjeko, sigurisht, kush i hjek barikadat që suksesi qatina e është. Faleminderit, zotëri. Me ndjerë kofshi, kalio shumë mirë, hajtë. Zotëri, a mendoni që kur këfori dhe serbët përleshen andje për barikadat që janë vënë nga serbët dhe qeveria Rinana është në këtë rast? Po, mendoj që qeveria duhet me punu ma tepër, qeveria nuk bën të rri anash, edhe këfori, si po duke, do më thonë në këfori Gjermani, si kuj Gjermani që ka arë tash kuj nuk për merë me seriozisht, do më thonë problemin e Mitrovicës. Kush do ta marrë më seriozisht në këtë rast, këfori apo qeveria e Kosovës? Sigurisht që qeveria, po do më thonë ma tepër tash ka kompetenca ka këfori, këfori edhe Oleksi ka më tepër se qeveria, do më thonë këta janë në anë më tonë urës janë, dhe më thonë ata kanë ma tepër atje hapësirë për me punu për problemin e Mitrovicës. Mund të krijojështë një hapësirë për qeverinë e Kosovës për të larguar barikadat, për të ruajtur sovranitetin e Kosovës? Po sigurisht që mundim, do më thonë ma tepër dhe qeveria për me punu për këtë problem, por qeveria nuk po interesot farë për këtë problem, do më thonë sikur edhe me përpara, kur nuk ka punu nuk ishtë interesuar për problemin e Mitrovicës. As nuk i ka ndihmuar qytetarët që jetojnë ata në urës. Pra, është lënë anash do thuash Mitrovica në këtë rast? Sigurisht, do më thonë anash është lënë gjithmonë Mitrovica, do më thonë sikur me papunësi edhe me problemin që është. A keni një mendim pse qeveria e Kosovës nuk tenton të hyjë në veri për të larguar barikadat nga serbët? Po, unë mendoj që do më thonë që kjo prej bas luftës kjo kanë mund, do më thonë për atër kanë mund, do më thonë mos gjithë kjo problem, po kjo ka qenë, do më thonë që kjo është kjo problem e kurdisur ka qenë që Mitrovica të jetë kështu, do më thonë për të jetë ndarë, edhe për të punua, do më thonë për të ndajtë këtë më shumë unë miku, edhe këtë do më thonë se këta gjithmonë kanë qenë, sa kanë punu dhe vetë në unë mi kanë pro-sërb kanë qenë, do më thonë, gjithmonë vetëm përse për shqiptar nuk jo kanë di fare. A do quhet në fund misioni i suksesshëm i këforit apo i qeverisë Kosovës, që tentojmë 25 korrik dhe tani? Po, tentim do më thonë do quhet i këforit, jo qeverisë, se do më thonë krejt këto nga këfori, do më thonë këfori ka dhe më kompetenca, i ka leju që për me bërë, do më thonë për me bërë për barikada, aqe për me liru. A para shikon që gjitha barikadat të largohen? Po shpresoj që po kështu si është të punuar deri më tani nuk ma merr mendja. Kjo është vetëm një tridhim i këforit edhe e Oleksit. Faleminderit. Zotëria, mendoni kur këfori dhe serbët përleshen, kur këfori tenton të largojë gjitha barikadat vëna nga serbët dhe qeveria Rinana është në këtë rast? Qëre, këtu këfori duhet me marrë përsipër në çdo aspekt për mi tërheq krejt ata kriminell që kajnë aty, që i bojnë zhvaritje masa që sa vjetë nuk mujnë me kalu në urën e ibit
kur ajo pjesë dihet që është pjesë e jona, pjesë e Kosovës. Prandaj që sa 12 vite, po bon 13 vite, ende nuk është me gjasa, ata mujnë me hek. Po qeveria që rinë anash? Qeveria pak rinë anash, por edhe qeveria tash më mërme kanë marrë masa, edhe do të bojnë çmos për me tërhek edhe me shliru sa ma pak këto. Prandaj, ndryshe s'ka, se unë jam banor i pjesës veriore, kodra minatorve, shtëpia është e kallne që 13 vite po bohen, ende shtëpia nuk po i shkoj. Cila është gjendja e kodrës të minatorve tani, në këtë rast që po flasim, në këtë moment që po flasim? Qendra e kodrës minatorve është ende pak e tensionuar. Pse? Së pari. A ka barikada atje? Barikada ka nalt. Lëvizja lirë nuk është që thojnë, duhet me shku me transport. Transporti i ban e i tërhek i këthe nësen, nuk janë ato gjaca. Më konë dishka që ka për është tensioni i Iran, kisha me qenë une aty. Kush duhet të intervenonte së pari për të largur barikadat, KFOR-i apo qeveria e Kosovës? Jo, KFOR-i duhet mas parti, e mandi edhe qeveria zbashku me KFOR, policin tonë, kretë, shka ka me masa, me marë. Pse nuk intervenon policia e Kosovës? Ndoshta është kjo një mungesë strategjie? Është mungesë strategjie, sepi që nuk munden për shkak që nuk u bën me tension të shpejt. Duhet gradualisht ka daldale për më tërhek veç së pari. Nuk mund me pas aty kur qetësi e rati për pa u tërhek kriminal e luftës që kanë qenë edhe sot atë saj dite jonë në pjesë aty që po bojnë shmos për këto barikadat edhe doganat, mallnat, tregtia, bizniset e qëto duhet me ndalut. Në fund kur do largohen gjitha këto barikadat, kur do lirohet veri i Kosovës, do jetë suksesi KFOR-it apo suksesi qeverisë? Suksesi qeverisë. Po, edhe i KFOR-it, sidomos. Se edhe qeveria... Si mund të jetë suksesi qeverisë kur KFOR-i është ai që i largon barikadat? KFOR-i i largon ato barikadat, por na nuk duhet me nejtë dur lidhur. Na duhet me sa ma shumë me tregë. Mi po, misi e ka, ma mërë me Euleksi është në Sliper, bashkë me Euleksi dhe policia jonë me intervenime, duket që duhet spreti. Sa është shpresa për ju si banori i veriut të Mitrovicës, që një ditë të largohen gjitha këto barikadat dhe të kthehet rendi dhe qetësia atje? Sa ma mërë menja që vitin arshëm duhet mo asgjasu të gjitha gjarat e me qenë. Uroj tjetë kështu, faleminderit. Me nderkosh. Zotri, a mendoni që kur KFOR-i dhe serbët përleshen në veri të Kosovës për të largur barikadat, qeveria arrin anash për ju qeveria? Në varë mënyrëve që po. Në varë mënyrëve që po. Po pse ndodhen kjo? Politikë është. Qa është e politikë? Si mund ta kuptojmë këta? Qysh po mendoni si mund? Si mund ta kuptojmë këta kur thoni që kjo është çështje politike? Mund të shpjegoni për teleshikuesit që na ndjekin? Po qysh me s'po di mënyrë qysh me shpjegu. Kjo është një lloj politike, një lloj marrëveshje mes KFOR-it e anës tjetër. Sërba po mendoj se ka një marrëveshje në këtë rast? Dikosisht edhe polës tonë, po më ashtu mendoj, mendimi jam është. Kush duhet të intervenonte i pari për të largur barikadat që kanë bërë serbët në veri të Kosovës? KFOR-i apo qeveria e Kosovës? Paralel, dyhet. Po në këtë rast kush reagon? Qeveria. Qeveria. A dini që KFOR-i është ai që përleshet me serbët në veri të Kosovës? Po e di. E di. A qeveria e Kosovës rrin anash? Po e di. E di. A mos jetë kjo një mungesë strategjie që ka qeveria e Kosovës? Po s'di që thëmë, mund të jetë. Mund të jetë. Në këtë rast është më i guzimshëm KFOR-i për të përleshur me serbët? Po si do qoftë po. Si do qoftë po. Faleminderit. Mendoni se kur serbët dhe KFOR-i përleshen në veri të Kosovës, qeveria rrin anash? Qeveria rrin anash, po qeveria bashkë me neve po rrin anash. Pse mendoni kështu? Për arsye se na do të animojmë qeveria neve. Kuptohet që na e kem një KFOR këtë që pa te për momentin s'më i bojnë.
Por edhe qeveria i ka durët e lidhta. Si ka durë të lidhta? Ne kemi një bashkë qeverisi me organet e jashtme botnore, evropiane. Prandaj, pa shkua ata, na nuk mundëm me vepru kurgjë. Por edhe të kishëm veprue, na luft s'dëm. Kjo punë që ka po me nëndë populli thjesht. Edhe unë për jam ndër ata, nuk ban ashtu. Lufta u kaluë. Por edhe do të kryes jem të najtë edhe vetëni. A duhet të reagonte edhe qeveria bashkë me KFOR-in për të larguar barikadat të krijuara nga ana serbe në veri të Kosovës? Duhet po që se jep mundësi KFOR-i. Sepse kuptohet që kufit ruhen për momentin nga KFOR-i. Kush duhet ta ruajë në fillim sovranitetin i pari, KFOR-i apo qeveria e Kosovës? Po mos tishin ata ne. Por ata kanë derisa i kem thirr, na kanë ardhur ndihmë, ata janë përgjegjës. Por nëse dojmë ne mujt i shtym ata përpara që me reagu ma tepër, kurse me reagu diçka nuk ka mundësi, sipas mendimit tim. Nëse largohen gjitha barikadat, suksesi i KFOR-i do ishte apo i qeverisë? Bashkarisht. Po, qeveria nuk ka dorë më tani në largimin e barikadave. Nuk konfrontohet me serbët, me kriminalët serb. Keni të drejtat që e thëni, por kur zot shpije për momentin nuk jem na krejtësisht, atëherë por na nuk duhet edhe qeveria, populli jonë edhe qeveria nuk duhet tjetë dorë kryq. Me këtë strategji që ka KFOR-i edhe Euleksi, a keni shpresa që të largohen gjitha barikadat të krijuara nga serbët? Në qëto mënyra se si po vepron, a i po pyet spari Beogradin, edhe strukturat paralele tyne që i kanë instalu këtu, tani me marrëveshje qysh po marrën vesh po bojnë këtu. Pra ju nuk keni besim plot në largimin e barikadave, në qetësi në pjesën veriore të Mitrovicës? Mu botë sinqert, ata pa forcë nuk bojnë kurgjë. Do me thënë? Me marrëveshje ata nuk e dënë. Ata ju për dini, si gazetarë, si të zjedhë, që qëfar marrëveshje ata po dënë. Kur del një zëvendës minister i mbrojtje, si policistet, ndarje tjetër, çka do më thonë ajo? O ndarje o luft. Faleminderit shumë. Ju përshëndes, po që më fatë gjithë. Kur KFOR-i dhe serbët përleshen në veri të Kosovës, qeveria rinanash? Unë mendoj se po. Ka shumë fakte, qeveria duhet të organizohet, pjesën jugore, në institucionet e saj për të ndihmu ata qytetarë që rrinë veriu. Derisa nuk ndihmohen, është najtje anash, apo rrinë karshi me i po që ka bëndohet. Edhe nuk janë të përlesh, as KFOR-i, as Euleksi me Sërbë. Ju e po të pramë se qka u tha. U tha se shovenista janë ata që kritikojnë dikon. Po ata që blokojnë, a nuk qenë kanë shovenista Sërbë? Nuk janë shovenista? Nuk janë matë këqi se Hitlerja? Doni të thoni, qeveria në këtë rast tregohet jo e guximshme, e paaft, apo mungesë strategjie? Nuk e di unë, asnjë nës mund të apohoj, apo as mohoj. Unë mendoj se nuk e përmbush obligimin kushtetues ndaj qytetarëve të vet. Cila do të jetë? Nëse ka strategji, është mirë. Nëse është frigatsoke, së mirë. Nëse rrin anash, së mirë. Për mua, si qytetar i Mitrovicës dhe i Republikës Kosovës, edhe banori pjesës veriore, unë mendoj se të gjithë qytetarët të Republikës Kosovës, të pjesës jugore dhe gjithë qytetarët jashtë Mitrovicës janë duke fjetur, duke najtur. Të vinë në qytetë... Çfarë duhet të bënin, sipas teje? Shumë çka duhet bë. Çfarë duhet të bënin? Vetëm respektue kushtetutën që në fuqi dhe zbatu kushtetutën, sepse e ka obligim kushtetues me zbatu kushtetutën. Të vinë ty paramilitarët nga Rusia dhe të këndojnë kongë shovenizë dhe të tregojnë se këtu do të këtë gjakdere, unë nuk di tjetër që ka mund tjetë ma ashpër. Nuk ka asgjë që kur shkon ma ashpër. Mirë, sipas mendimit tuaj, kush duhet të reagonte i pari në largimin e blokadave, të barikadave që i kanë bërë serbët? Duhet të reagonte para qeveria apo duhet të reagonte KFOR-i i pari? Asnjëri, ne qytetarët shqiptarë, njëjtën mënyrë. Asnjëri, ne qytetarët shqiptarë. Asnjëri, hiç. Sepse të gjithë kanë dështuar që 12 vjetë dhe për 12 vjetë nuk e kanë realizuar qëllimin pse të presim.
qytetarët, ne duhet mobilizuhet njëjtën mënyrë, me protesta, me demonstrata, ndoshta edhe me matkeqen. Më mirë, do ishte kjo zgjidhja më e mirë ose zgjidhja e keqe më e mirë? Zgjidhja e imponuar, jo zgjidhje mirë, as zgjidhje e keqe, zgjidhje e imponuar, se këte po e dojnë serbët. Dhe këta po thëjnë, ne nuk duhet t'i provokojnë, po kush po i provokon? Ata po provokojnë. Ju mendoni që duhet të involvojnë qytetarët në këtë rast? Të gjithë qytetarët. Po kjo është zgjidhje? Kjo që është zgjidhje? Është zgjidhje. Se kur u involvun të gjithë qytetarët e bëm shtetin. Veç kur u involvun qytetarët, u bë Republika Kosovë shtet. A ka zgjidhje të tjera? Ka plot. Të gjitha këto që po bëjnë përpjekje janë zgjedhje, po s'po dhonë rezultat. Kur e shikoni ju, si e parashikoni ju intervenimin e policisë? Kur mund të reagojë policia jonë e Kosovës? Çdo herë. Ata në jug po vinë, pa leje me leje, nuk i kanë regjistrin, ndaj nuk i respektojnë ligjet e Kosovës. Unë, po ta shkeli ligjet merë do të shkojnë borg. Edhe ata pse nuk shkojnë borg. Këto barikada që janë bërë nga serbët, që janë edhe nga kriminalet serb, si shikoni, a mund të largohen këta? Mundën të largohen me autoritetin e pushtetit shtetnor, bazum kushtetutshmëri dhe ligjshmëri dhe shtrirjet sovranitetit politik, territorial, ekonomik, kulturor, administrativ në tërë hapësirën e Kosovës. Faleminderit Nëse kjo nuk ndodh, atëherë përgjegjësia mbi ata që kanë pushtetin. Faleminderit zotëri. Kur KFOR-i dhe serbët përleshën në veri të Kosovës, qeveria arrin anash? Po. Duhet qeveria Kosovës me ardhë edhe me dalë qysh për dalin ata që po vinë pe Beogradi, asnjë i jëni nuk po vjen më naj po sytë jashtë në fotelën Prishtinë. Është marri tërë po për ta me ardhë, një ditë me dalë para mose më kallëzua me thonë që vllaznina jena me juve, ata veç për në fotele që po dojnë me boshtë. Marre për neve, vllaja. Kjo diçka është tërë për neve. Po pse ndodhen kjo? Se veç po kanë qef për karrika. Për sen, a pe fshata, pe Beogradi që ka pe elqen atje edhe vjen aty përpara. Asni i jëni nuk u dalë në aton që me kallëzua me thonë qa u bote ku po kur njetë, jashtë në bezgjet pacilli që u dalë një herë se asë një veç në Prishtinë rrinë, marrë tërë për ta. Mu që kjerë mu s'pëm knash bre loja. Se edhe na jena gjenë që i hamë bukë, sukur ata. Fëri për i përmban, Eleksi për i përmban, a pishen e shajnë të nabon. Mendoni që KFOR-i i përmban ata serbët në veri? Po e vallohaj për i përmban, se mos me i përmbajt, rafshile, veç një herë urën se me buna, që po bujnë ata, na këshin gri. A nuk mendon që KFOR-i tenton t'i largoj barikadat që kanë vënë serbët? Po, pasha zëtin, me deshtë, veç po dënë, se lëshën ata ma fërte dënë ata 100.000 herë se neve. Mendon që KFOR-i nuk na done? Pasha zëtin, më na deshtë, më t'i këshit. Marra për ta, marra që janë të bo, dhe cia jënë, marra, shka të bo për neve. Që sa vjetë jena me të kupuëm jena me, brëlloja. Po kja qka janë të bo ata, kush nuk o bo. A ka një zgjidhje si pas mendimit tëndë? Vëlloja zgjidhje jashtë me falenderu Amerika që dënë, po dhaja nuk po dënë brëlloja, kur kush nuk po dënë me hongër plumat bëllë dhe me nërë më thonë, apishe? Me pakon neve që na këshim bo, sa i plaguën e asen, s'pa interes të kërkujna. Pse e keni këtë munges besimi? Pse e keni umbur besimin? Vëlloja besimin e këna hu për dëkër brëlloja, pe që na bo natë qështë të dajmë, kur s'patëm një njëri tërnin me thonë që na përkra. Kush duhet t'i largoj i pari barikadat? Qeveria e Kosovës, policia e Kosovës apo KFOR-i? Wallahi KFOR-i edhe Amerika. Amerika me unurnin që e ka për i mes, se tjetër kush jesë zgudzën një me dolën aton. Do thua që qeveria e Kosovës nuk është e guzim që me t'i largoj barikadat? Pasha zëtin, as zgudzën me dolën aton, sa të dolë, se me konë qeveria që është duhet i shkua kom, e ja për hava, nuk i shkua. Pa qka kja me shkua për hava, për 10 tënin, për 20 tënin, është marrë për ta tërp. Ska u zgudzën, se me desht shkën po zgudzën. Kjo tërë për neve. Më shumë keq për vjen. A i parashikoni që ato barikadat së shpeti të largohen nga veriu? Vallohe veç në desht Amerika, si s'den Amerika që e ka për i me, kur rje. Mësa që të pëti jesh para ty në pjau qetë. A det bujmë na, që po bujnë ata edhe grina këshin. O marrë bre, o marrë qajnë, se s'kem një njëri me dalë me thonë që qëtë një pej Prishtines që vjene del para ma, se qysh për vetë një a bon as bon. As një veç, për në fotele, për hjeqim, dërim me bosën, as për guzim, se bolë këna liftuë, bolë këna thuje krye, për me gishtan thatë nuk shkët në tonë. Që se largohen barikadat, suksesi kuj do ishte, i KFOR-it apo i qeverisë? Wallahi, suksesi i Amerikës. Se tek Amerika ke shpresa? Wallahi, veç të Amerika. Se sen pasha zëtin jashna për fotele, se sen s'ka për i tyne. Që ka, që të zdisha më tonë. Faleminderit shumë. Me të mira, rruga e morë u qëftë.
A mendoni, zotëri, kur KFOR-i dhe serbët përleshen në veriun e Kosovës, kur KFOR-i tenton të largoj barikadat dhe qeveria rrin anash? Pa mendimi jam është që qeveria jonë njëherë nuk mundet me vepru qysh na dojnë. Sepse në bashkëpunim me Bashkinë Evropiane, Shtetin e Bashkuar të Amerikës, edhe OÇK-ja në orderi qëtë. E tash në qofë se që na shkojmë krynë veti, dhe me thonë, Allah ka të nërëse, atëherë na një mënyrë Bashkinë Evropiane për largojmë edhe Amerikën edhe nuk mundëm ashtë të bashkë me vepru. Mirë po si reagim, edhe me tentu, me... është detyra vetëm e ndërkombëtarëve të merren me çështjen e veriut të Kosovës? Politikisht duhet edhe qeveria. Politikisht. A sidomos me vepru në mënyrë, qysh me thonë, në mënyrë praktike. Aja praktike i bjen me dhije qysh. Po mirë, pse me 25 korik atëre reagoj qeveria? Kurse tani jo? Qeveria reagoj me 25 korik? Reagoj me një mënyrë që, ajo konë një mënyrë që u konë menimit që edhe Bashkia Evropiane edhe KFOR-i do të nimojnë dhe do të regulojnë qashtën. Ju mendoni që KFOR-i ishte i pari që të reagonte, qeveria nuk duhet të reagonte para në heqjen e barikadave. Përse e keni këtë mendim? Mund na shpjegoni që ta kuptojnë edhe shikuesit që na ndjekin? Se kuptova pyetjen edhe hera, mund mas. Se kuptova. Zotri, a mendoni që KFOR-i duhet ishte i pari që të tentonte të largonte barikadat dhe mos ishte qeveria ajo që duhet të largonte? Qeveria ka tentuar para. Ka tentuar para qeveria. Për heqjen e barikadave? Për me marrat pjesën ena. Mas pari ka qenë për me hi në dogana, ajo dijet pse. Atëhere, me një mënyrë sigurisht bashkëkombëtarëve ka thonë që duhet na e marrën përsi për ju një herë rënjanës. Cila do ishte zgjidhja e çështjes së veriut të Kosovës? Pa çështja e zgjidhjes Kosovës ka qenë fillimi kur kanë hi NATO, gabimi më i madh është i tyne, jo joni. Se ata duhen kufimi qitë ato ushtrinë e KFOR-it, edhe mesi me najtë KFOR-i me për cilë gjenë në situatës. Tani mund të ketë një zgjidhje? Do të ketë një zgjidhje. Besoj që ka me qëtë. Cila do ishte zgjidhja? Po zgjidhja funit ka sikur që ka thonë në fund të NATO kur i radha. Mendoni që duhet të reagojë edhe qeveria në këtë rast? Për të ruajtur sovranitetin e Kosovës, territorin e Kosovës? Po mendoj që edhe po fletë dhe po runë, po një mënyrë si bashkëpunim duhet. Si bashkëpunim duhet, jo veç vetë. Po tani ja ekziston bashkëpunimi mes KFOR-it dhe qeverisë të Kosovës? Po duhet me konë. Domethënë nuk është, po duhet me qenë. Po edhe qëra, dëshira e qeverisë e di që çfarë është. Dëshira e qeverisë është për me konë krejt e kryme kja. Po një mënyrë që qeveria bashkë krejt s'po hetet, po shifet kush dënë me pa me sy. Para shikoni herët ose vonë heqjen e barikadave? Unë besoj që gjithë këtë potencial që ka dhënë bota, Evropa, Amerika, nuk do të shpërblejnë serbet me këto. Faleminderit. Menimi jam është kështu, Faleminderit shumë. Zotri, a mendoni që KFOR-i dhe serbët përleshen njëri me tjetrin atje ku KFOR-i tenton për të larguar barikadat dhe qeveria rrin anash? A mendoni që qeveria rrin anash në këtë rast? Nuk mendoj që qeveria rrin anash, por qeveria është sigurisht të punon ato drejtime. Edhe përmes qeverisë sigurisht edhe kjo unë nisë për këtu se Kosova dihet që i ka kufit e vetë. Edhe do t'jetë Kosova komplet e jo sysh mendoj serbet për më me këtu barikadat ata ma shumë po e izolojnë vetën, se Kosova është Kosovë. A nuk mendoni që KFOR-i bashkë me qeverinë duhet të reagonte për të hequr barikadat? Pa tjetër. Në nuk e di KFOR-i, qka me ndonë pse këta njerëz ku kemë përvojë shumë të madhe na me ta. Ka Ballkani, Evropa edhe bota ka pas. Sa do të thonë, kjo qeveria e Serbisë, këta janë zonësat e Slobodan Miloševićit. Me ta dialog nuk ka. Këtu sigurisht KFOR-i duhet që ta përdur forcën. Edhe të largohen sa ma parë barikadat.
në pjesën veriore. A janë largur deri tani barikadat, që formacion keni ju? Janë largu për momente, po me njerë kanë fillu tjera të barikada, dikun 50 metra, apo 100 metra, apo 20 metra tjera të barikada. Parashikoni heqjen e barikadave së shpejti? E parashikoj. Ma mërmene që do të hjekën e barikada. A prisni një reagim të qeverisë? Do të presëm sigurisht, është edhe qeveria të punu në ato drejtime, edhe do të reagoj qeveria. Me fjallën përfundimtare. Duhet të reagonte e para qeveria në heqjen e barikadave? Sigurisht do të reagoj tash me fjallën e vetë përfundimtare, që barikada sa ma shpejt largohen nga pjesa veriore. Po, a duhet të reagonte e para qeveria për të ruajtur sovranitetin e Kosovës, sepse flitet gjithmonë për sovranitetin e Kosovës, teritorin e Kosovës, mirë po reagon vetëm KFOR-i? Po, dhe qeveria duhet të reagoj pa tjetër. Qeveria është të në randë parë duhet të reagoj. Po thamë që sigurisht në si dim ato sekretet e qeverisë, sigurisht të punu në drejtim. Po popët ende nuk e dina, me siguri qeveria, por në ato drejtime, që qeveria duhet të imbroj kufit e Kosovës, pa tjetër. Si e shikoni zgjidhjen ju? Zgjidhjen e shikoj me u largu edhe barikadat edhe plus asojna, ata cilit kanë orë për Serbije. Duhet të largohen apo mund të largohen? Duhet të largohen. Edhe mundën mu largu, edhe ka fort për me largu. Faleminderit. Me ndërqofshi. Zotëria, mendoni që KFOR-i me serbët përleshen në veri për të largur barikadat dhe qeveria rrinë anash? Vëlla, s'po get që përleshet me ta. Nuk ka përleshje? Me Serbë, KFOR-i? Po. S'po shjet, më konë që ka përleshje i këshin largu dhe i tash. Si mas gjitha gjosave ata si janë të ja prish një unë i tjetrit. Pse deri tani nuk bëhet asgjë? Pa, qeveria shukat, këta s'bojnë kur gjë. Po këto që të gjemë në media janë gënjeshtra, mashtrime? Valla veç mashtrime. Po pse? Mund na shpjegosh të lutem? Pa unë s'di pse pe i mashtrojnë popullin, se ajo është një, si shme thonë, një veç mashtrim, veç hisyve popullit. A duhet të reagonte qeveria bashkë me KFOR-in për të largur barikadat serbe? Sigurisht. Sigurisht ishtë duhet një bashkëpunim qeveri, KFOR, EULEX. Po mirë, pse mungoj në këtë rast bashkëpunimi i qeverisë me KFOR-in? Pa i zdi, dikuj për i konvenem me siguri. Kuj dikujt? Pa i... edhe të nëve sigurisht. Mos me i largu edhe të në, sigurisht edhe këtyne për i konvenem diçka. Dështë mos ishte një munges strategjie nga qeveria Kosovës? Pa, me siguri edhe ajo është. Strategjia dhe ty nështë. Pse edhe ata më konë pak reagimi pak maj madhe Po për këtë të plagosur që ka pasur edhe nga ana e serbe edhe nga KFOR-i, as këta nuk e besoni? Jo, ato po. Do me thënë ka patur përleshje? Po, ka pas, po ata të serbëve s'po i lajmërojnë. A kanë lajmëruar në herë. Kush duhet të ruajë sovranitetin i pari, qeveria e Kosovës apo KFOR-i? Jo, KFOR-i. KFOR-i Po qeveria e Kosovës? Bashkëpunim me qeveri. Bashkëpunim me qeveri. Cila do ishte zgjidhja sipas jush? Pa i zdi që atë them se këto është kogja problem se këta s'mu mu i merë njerë vesh as me KFOR. Se si t'ishin merë shembull vesh me KFOR si po thëjnë këta. Do thoni që kalim i lirë për të gjithë. Ekziston mungesa e gjusë për bashkët, do thoni? Sigurisht. Se këta pe lejojnë KFOR-in e EULEX-in po, veç jo me bartë këta të Kosovartë shembull kufitartë. Edhe një pyetje të fundit të lutem, KFOR-i a do ketë mundësi që t'i largojë gjitha barikadat në veri të Kosovës? KFOR-i me dasht. Po shumë tolerancë të madhe pe i banë, veç me dasht për 2 orë s'kish pas sen se këshe njoft që ka pas barikat në herë. Faleminderit për besimin dhe që keni. S'ka vërsej. Pas këtij opinionit të fundit që morëm nga qytetari i Mitrovicës, të nderuar teleshikues, neve mbyllim emisionin e Vox Pop. Pra tema e qytetarëve ishte kjo, a mendojnë qytetarët se kur KFOR-i dhe serbët përleshen në veri të Kosovës, kur KFOR-i ballafaqohet me ekstremistët serb, të themi, për të larguar barikadat dhe qeveria rrin anash, a duhet të reagonte në këtë rast bashkë me qeverin KFOR-i për të larguar barikadat, sepse flitet shumë në përmedia që qeveria e Kosovës duhet të ruajë sovranitetin, qeveria e Kosovës duhet të ruajë territorin e Kosovës dhe në këtë rast nuk ishte reagim nga qeveria, por kishte reagim vetëm nga KFOR-i. A ishte kjo një mënyrë e duhur që qeveria
të rinte anash. Dhe mos ndoshta ishte kjo edhe një mungesë strategjie ose një paaftësi e qeverisë ose diçka tjetër. Gjitha këto pra i ndoqet në emisionin Vox Pop nga qytetarët e Mitrovicës. Ne do lëm takime të tjera në qytetet të tjera me Vox Pop. Bashk, mirupafshim, unë isha Lindi Metemi, bashk me kameramanin Flamur Hoti, ju përshëndes. Mirupafshim. Djebol mirë na tregoj, ta nesër më neve shumë këto t'ka me kon. Nëse t'bardhen prej që zezës ta sot nuk dina me ndo, ta nesër